Armando Duka po kërkon një mandat të gjashtë. Një tregtar pas ndihjes, asnjë njohje me futbollin, i ka marrë miliona fëmijëve e të rinjve që kanë futbollin në zemër 20 vite. Janë një jetë, gjatë tyre mund ta kishte shpikur futbollin, masivizuar, dhënë cilësi e bërë fitues. Në një cikël të dytë mund ta kishte rishpikur, reformuar, masivizuar akoma më shumë, dhënë cilësi akoma më të madhe e bërë fitues përfundimisht. Nuk e bëri. Bëri futbollin e tij të vogël, të pistë, të dhunshëm, të pa drejtë, të pa ndershëm, asfare konkurues, një biznes poshtër bastësh, ku gjithçka fiksohet e paravendoset. Nuk ka garë me të, ka veto të ti, kush fiton kampionatin, kush fiton kupën, kush kapë Europën, kush merë parat, të gjitha parat e futbolit në funksion të tyre, kush del nga Superliga, kush bie nga kategoria, e kush shuhet, vendoset prej ti. Shuhet i futbolin në lushnje, futbolin e Roza Haxhiut madhe, gjitha agjilerve të top këmbës, që i dhanë tonin futbolit atje, të Fugës, Gogonit, të Gjogjit, të Gjeqit, të Rulit, të Turkut, Sherifit, të Drangës, Lina Topit, Gazhelit, Bugjelit, Shefës, Çobanit, Mitrushit, Banos, Malkos, Stefës, Gjylës, gjithë gjylve futbolit në lushnje. Shuhet i futbolin e Fjerit, Loni Papuqiut, të Stefës, Toles, Poqit, Tegut, Bitës, Haxhiet, Mahmutaj, Kokurit, Majacit Mat, shuajti futbollin e Beratit, të arbërve, gjithë arbërve, duke filluar nga Arbenia, Klodiani që bën golat, Milja, Kovaçi, Buzit, Hodos, Ziut, Ndinit, Seferit, Bakirit, Mutlit, Matrapazit, Dumës, Rogut, Sares, Muzhajt, Kriton Bozgos, shuajti futbollin e Gjirokastës, Sefedin Braus, Hysit, Seitit, Shonit, Litit, Cikos, Bonit, Kalucit, Gjumbës, Belajt, Haxhit, Milos Pavdekshëm, shuajti futbollin e Flamurtarit, e Flamurtarit me gjitha gjiut, Birqe, Saracit, Fëmajt, Zeqirit, Dëmbit, Sulës, Davidit, Arapit, Memushit, Qipit, Zijajit, Tahos, Ferkos, Bubeqit, Iliadit, Gjondedes, Kushtës, Rudzve, Petros, e Vasilit, Gjafës, Qipit, Fakajt, Beharit, Mukës. E kuptoni çfarë ka bërë apo jo? Është një pyetje që i drejtohet çdo qytetari që rron me pasionin e futbollit, po edhe kryetarëve të bashkisë, gjithë fytyrë qyteteve që po më thonë se janë përfshirë një gardh tashmë për të rizgjedhur Armando Dukën. E kuptoni çfarë keni bërë ju apo jo? Keni paguar miliona euro për financuar futbollin e Armando Dukës, e si shpagim keni marrë shuarjen e futbollit nga qytetet tuaja. Një Superligë vogël ju kanë zjerë jashtë, ka shuar futbolin nga gjysma e Shqipëri, sepse këshu e kontrolon në Armando Duka, e para vendos dhe e fikcion në funksion qëllime veta e parave, që duhet në zjerë prej ti, ndaj stop, bol, dhe bol do të bol, nuk ka më para për futbol në Armando Dukës, ka para për futbol në fëmijëve, nuk ka më vot për futbol në Armando Dukës, ka vot vetëm për futbolin e fëmijëve.